Tha pejgamberi Zotit sa asem njëherë me shokët e ti, tha njëriju kur lutet do të modhi njona për tre gjonave. Njëriju kur lutet do të ndodhi njëra për tre gjërave. Imma ju ste gjabu lehu agjilen, ose do të japi Zotit dëshiren, do të aplotsoj dëshiren dhe kërkesin që a i ka, dhe umil historia me kaq. Ose Zoti ka bërtaruajtur prej ndonjë fatkeqësie apo një të keqje që i ka noset e njeriu nuk e din, duke mos i përgjigj lutjes atij. Pra ti lutesh për diçka e Zoti tur nga një fatkeqësi tjetër që ti nuk e di se kë fatkeqësi ka pas më të godit ty ose fëmin tënd ose pasunin tënde ose shnetin tënd apo ku e di unë. Ose ju dëkharu lehu e gjrun fil akhira, ose Zoti i madh atë fuqin e lutjes, atë dua që ka bërë, atë ibadet që i ka bërë Zoti duke bërë dua, Allahu Gjelle Gjelalu i do të japi shpërblim në akhiret. O robim, eja merë këto shpërblim edhe se vape, tha o Zot, po unë nuk i kam bërë këto gjëra, tha o robim, të në lutje dhe duat që ty nuk janë pranu në dynja. A ty do të dëshiron të njëriju që Allah u mos t'i kishe pranu në këtë bot asë një lutje dhe asë një duat. Kalu i dhe një arasur, Allah i nuk thirë. Tha në pega meri Zotit, këshu si që pëthuti, atë e i bjerë që me bot duat sa më shumë, kale Allahu e këthërë. Tha pega meri sasem, Allahu edhe më shumë, ka për t'ju dhonë nëse ju i lutë një shumë.